Përshëndet dhe miqë dashur, në këtë video do flasim për disiplinën. Ajo që ka duhet të dim si fillim është që disiplina, të paktën në gjykimin tim personal, është e përballueshme me rendimentin. Që do të thotë të kesh rendimentin për të bërë gjërat. Si rëdhoi, disiplinë do të thotë që ti bësh gjërat realitet. Ato gjëra që mendon, ato gjëra që planifikon, ti bësh, ti kthesh në ekzistencë. Disiplina është shumë e rëndësishme, por si të thuash, është edhe vështirë për t'u arritur. Pse? Sepse vetë kuptimi i disiplinës do të thotë ti bësh gjërat që duhen bërë edhe atëherë kur nuk do t'i bësh ato. Pra që ta përsërisim, disiplinë do të thotë të bësh gjërat e duhura, pra ato gjëra që duhen bërë, por edhe në momentet kur nuk të pëlqen t'i bësh, nuk ndihesh në formë për t'i bërë, nuk je në gjendje të përshtatshme për t'i bërë. Çka do të thotë të pasurit disiplinë, pra të pasurit rendiment, dhe si rëdoj t'i është disiplinuar, nuk do të thotë të bësh ato që ka të pëlqenë, ose ato që farë ke shef, që farë preferon, e kështu me radhë. Të pasurit të disiplinim do të thotë të jesh një rendimentit të lartë, të realizosh, të kthesh gjërat në realitet, të jesh produktiv dhe të punosh pavarësisht gjendjes emocionale të caktuar. Por si ta fitojmë disiplinën? Edhe atëherë kur nuk na pëlqen. Dhe këtu dua të ndaj të paktën një këshill që unë zakonisht e përdor shpesh në punët e mia, dhe këshilla është kjo. Gjithmonë në çdo punë që fillojmë, duhet të nisemi gjithmonë me rezultatin në mendje. Pra në çdo punë, në çdo detyrë, në çdo ndërmarrje dhe iniciativë që marrim përsipër, le të nisemi gjithmonë me rezultatin në mendje. Pra nuk po them të nisemi me fillimin në mendje apo me procesin në mendje, po gjithmonë me rezultatin në mendje, me fundin në mendje. Që do të thotë, çdo punë që nisim, çdo detyrë që nisim, mos ta nisim pa patur një ide të qartë se si do duket kjo punë në përfundim. Pra gjithmonë ta imagjinojmë, ta vizualizojmë si do duket puna në fund e mbaruar, pra si do jetë gjithë puna e realizuar, si do ndihet, si do duket, si do shfaqet. Dhe si rrjedhoi, aty do fitojmë motivimin e dur, i cili do na ndihmoj shumë për disiplinën. Pra që disiplinohemi dhe të kemi rendiment të madh. Pra kuptoni që çështja e motivimit, sa më i madh motivimi, aq më madhe duhet disiplina. Por që të jetë motivimi i madh, duhet të jetë shumë i qartë vizionimi mbi rezultatin që duhet të arrijmë. Që ta ilustrojmë më qartë këtë koncept, le të kemi parasysh një atlet, një sportist, bi fjala një boksier. Për para se të hipi në ring një boksier, duhet jetë pak dhe një prirur që të mendoj që po hip në ring për të fituar ndeshën, pra të jetë fitimtari, të jetë triumfuesi, dhe si rëdoj të ketë në mëndje imajin e një fitimtari, të asaj ndeshje, si do brohorasi, si do shpalet. Kjo jep sportistin në fjalë, vetë besim, jep motivim, jep që ndryshmëri për të rezistuar të gjithë raundeve, mos të bjerë pra në tokë, dhe tjetë i prirë gjithmonë drejt fitores, fokusit ti është fitoreja, pse sepse ky është rezultati që a i ka në mëndje para se të fillojë ndeshjen. E njëta gjë dhe në sportistë në shumës, për shumë në ndeshje futbolli, në që ose një skuadrë nuk futet në fush me rezultatin në mëndje, dhe futbolli janë tre rezultate, është fitoreja, barazimi dhe humbja. Dhe të pak të një ekip kampionash që ka pretendime dhe do të jeti disiplinuar në fush, gjithmonë futet për fitore, gjithmonë këtë rezultat ka në mendje, fitore. Në që se rezultati s'del, të mund të dali barazim, mund të dali humbje, të treja rezultate, por fitoria është ajo që ka ndan një ekip profesionist disiplinuar, që ka përkthehet në rendiment të mirë, që do thot edhe organizuar në fush, nga një ekip jo aq të motivuar që si rëdhoi është i paqartë në veprimet e tij, është i paqartë për fitore, nuk ka besimin e dur dhe si rëdhoi nuk ka disiplinë në fush. Pra përbën në lojtarë të pa disiplinuar. Të këta lojtare kërësish bëjnë më shumë faule, bëjnë më shumë gabime,
çka i kushtonin ekipit humbjen. Me pak fjalë një të miqtë mi, kjo ishte për disiplinën. Së pari, ajo që duhet të dim dhe të majmën, disiplina është ti bësh gjërat, ma dhe të bësh gjërat e duhura dhe të nevojshme, edhe atere kur nuk duham t'i bëjmë ato, nuk ndihemi në gjëndje që t'i bëjmë ato. Kjo ndaj njëri në disiplinuar nga të pa disiplinuar. Është shumë kollaj t'i lësh gjërat, t'i që është dorë në gjërat, po njëri në disiplinuar e merë se t'ua shfati në dorë dhe i shkon deri në fund për t'i bërë gjërat. Pra, të disiplinuarit janë ata që i bëjnë gjërat. Dhe së dyti, si të fitojmë disiplinën, edhe atere kur nuk ndihemi në gjëndje për t'i bërë gjërat, atere gjithmonë të fillojmë, gjithmonë, me rezultatin në mendje. Pra jo të fokusohemi tek procesi, që sa kohë do na marrë kjo punë, sa shumë do mundohemi tek kjo punë, mos do na ndodhi në një ngërçë tek kjo punë, një pengesë, asnjëherë të gjë, gjithmonë rezultati në mendje. Si do duket produkti jon? Si do duket shërbimi jon? Si do duket puna jon në përfundim? Si do shfaqet, si do paraqitet? A do jemi ne të kënaqur? Çfarë presim ne na vetja? Ky pra është rezultati i të gjithë çështjes që do na kthej motivimin e duhur dhe do na ndërtoj disiplinimin. Kjo ishte video miq për sot. Unë falenderoj që më ndiqni, ju rikujtoj që të bëni subscribe këtij kanali, nëse doni të shikoni video me këshilla të tjera të ngjashme që lidhen me zhvillimin personal dhe profesional. Deri atëherë, nga unë Eno, gjithë mirat.